Edhe në ditën e 5, tora 7 e mëngjesit, po i bën bashkë në vendin e njëjtë serbët e zveçanit. Numri tyre të premte nishtë e mu i lëpor kërkesat janë të njëjta. Para protestuazve, kryetari lisë serbe Goran Rakic tha se nuk do të dërzohen deri në largimin e njësi speciale të Kosovës nga veriu dhe lirimin e sërbëve të arrestuar për dhunën që ushtruan të hënën da ekipeve të këforit kur gjithë shka duke i së përshkon qetëre, ati në uaprishën në këto pamje. Në no obor të objektit të komunës shqien 6 persona, disa nga të cilët ishin me veshje civile. Protestuasit menduan se njëri nga ta është Ministri Punve të Brëndshme, Gjelal Sfeshla. Goran Rakic dhe Igor Simic shpejti nisën telefonatat në gjuën angleze. Pas pak minuta, shata e morën vesh sa asë njëri nga personat në fjalë nuk ishte Ministri Brëndshme. E protestu ose gjatë gjithë kohës ishin të indresuar të mësonin se qka pëndodh edhe në saancën e kuvendit të Kosovës, kur kuptuan se kryministri Albin Kurti përmendi me emër një grue cila gjendej në protest si organizatorit të tyre lista sirbe del para medjave. Ata po thurin lavde për Liliana Aksintijevi që të cilën po e cilësojnë si sirbe të ndershme. Kjo është një grua e mrekulueshme. Albin Kurti në parlamentin e Prishtinës e cilësoj si terroriste e kriminele. Liliana është një grua e ndershme, pontore, mike e person që gjithmon ka qenë e gatshme, të ndimoj njerëzit pavarësi shkomsis. Monotonin e cila i kaploj për gjatë shumicës o ditës të në tuan të largonin duke e shikuar në deshin e tenistit Serb Novak Gjokovic e përkundër situatës së qejet e kipet e këforit në vazhdimësiu për kujdesën për sigurinë.